Përshëndetje miq të biografisë. Një takim tjetër është ky i radhës. Sigurisht, duke ndryuar pak temë diskutimi, do të futemi në një shtëpi ku ne do të ndalemi për të diskutuar diçka më tepër rreth të gjërave të bukura. Ata të cilat vijnë duke u skicuar gjithmonë nga dora e një profesioniste dhe duke u sjellur në formën më të mirë të mundur në interier dhe eksterier, duke pas parasysh që dizajnet e saj janë mjaft kërkuara. Është kjo familja Kasapi, në të takojmë Valeta Kasapin. Jam Valeta Kasapi, e lindur në muajin më të mirë të vitit, në muajin maj të vitit 72. Tani publiku leti llogarit vitet e mia. Jam fëmija i katërt në familje. Kam dallime të mëdha në vite me vëllezrit dhe motrën. Si duket janë menduar për mua të jem pjesë asaj familje apo jo. Rrjedhi nga një familje arsimtarësh. Mund të them lirisht edhe qerdhe arsimdhënësish, babain arsimtar, axhallarët, hallën, nëna ime një rrobaqepse mjaft e mirë, e cila ka dhënë mundin maksimal për të ardhur ne këtu ku jemi. Valdeta shkollën fillore e kreu në Liria, ndërkohë që parashkolloren në qerdhen atëherë Bratstvo Edinstvo e tani Fidani, shkollën fillore në Liria, shkollën e mesme në gjimnazin Zefrius Marku, cili ishte i vetmi gjimnaz që i përmblidhte nxënësit shqiptar. Pastaj fakultetin filologjik, grupi gjuhës dhe letërsisë shqipe. Dhe më në fund magjister i dizajnit të interierit dhe skenografisë. Vale. Më pëlqen kështu të tras sepse unë më ndjej shumë të afërt. Duke pas parasysh që jam rritur me zërin tënd, sepse ke qenë pjesë shumë e rëndësishme e medjave në një kohë të caktuar, për cilën ne do ndalemi dhe do flasim.
Dua në çdo etapë jetës tënde të ndalemi me shumë dashuri për ta kujtuar. Kur familja jote është menduar që ti jesh apo mos ti jesh, unë do të them që je ëmbëlsira, ajo qershia mbi tort, kjo. Të njëjtën po e thot tani edhe nëna ime. Po. Ma përshkruaj pak shkollën fillore, sepse besoj që gjithçka ka qenë kontrolluar mbi gjithë këta familjar tu, duke pas parasysh që babaja simtar, axhamar. Atë shkollën fillore e kam një pikë të dopt timen. Atë periudhë e kam pikë të dopt timen. Shkolla fillore Liria atëherë mbante një rating të lartë të arsimimit në gjithë trevat e Maqedonisë, jo vetëm në Shkup. Ne përpos mësimit që bënim me zelë, me dashuri dhe ligjerusit që na ligjeronin me gjithashtu me zelë dhe me dashuri, ne angazhoheshim edhe në aktivitetet të ndryshme në kuadër të shkollës. Do me thënë, ishte veçanti të realizosh apo të jesh pjesë e një patronati të asaj shkolle. Nuk mund të përshkruaj, mund të më kupton vetëm ai që e ka ndjedhë, ai që ka qenë pjesë e këti evenimenti, këtyre evenimenteve. Për shkak se tani kur shoh se përgëzohen për vjetore, 65 vjetore, 55 vjetore, atje çdo për vjetor ishte i rëndësishëm edhe realizoheshte me një organizim shumë të mirë. Për çka shpreh një interesim? Unë isha mandolin. Edhe pse rallë herë më futshin edhe në këndim, po isha mandolina e parë, e cila e ndaja mandolina e parë të dytë, dhe çdo herë isha në rreshtin e parë, dhe atë e kisha knaci që isha çdo herë në rreshtin e parë. Për çudin, do njerë isha e sëmur në një patronat, edhe kishin mendu se nuk do të vi. Mirë po unë asesi nuk e lash. Mblodha forcat, u shërova edhe shkova, me zi prita ta zë vendin tim aty ku isha, se e kisha mjaft me rëndësi. Jo për shkak se vetëm dua të marë pjesë pa tjetër, po e ndjeja knatësi, vinte prej brenda se ishte me të vërtet një knatësi e madhe. Tani, kur i analizoj rjedhit e sotme në gjithë shtetit, ndale me mendoj se gjdo ere në vete kam kritika, pas gjdo programi të fëmijëve, të mi, pas gjdo evenimenti që organizohet kudo, kam në trumës më silen kritikat edhe ndale me mendoj pse. Pse kam nevoj gjdo erë unë të jem ajo që duhet që gjej dopsi negativitetet e të këto raste. Një ditë rastisht kisha nevoj për disa dokumentacionet të babajt tim dhe Hasan në një letër thot skenar i 25 vjetorit të shkollës fillore Liria. Ai skenar unë dalja dhe e ledzoj dhe aty e pash se pse unë jam aqë kritike ndaj gjdo programi apo evenimenti që realizohet. Se aty pash një organizim mjaftë mirë. Një organizim që rallë tek e kemi hasë në këtë periudhë kur ne i edukojmë edhe i shkollojmë fëmijët tanë. Gjdo gjë ishte në nivel. Gjdo arsim dhënës kishte obligimin e vetë, peshën e vetë. Ishte menduar edhe për, ajo që me la për shtypje shumë të madhe, ishte menduar edhe për dietën e fëmijëve në afatin, do me thënë, dy ditë para patronatit. Pse arsyeja, do me thënë, mund të vjen deri te ndonjë helmim të ndonjë fëmija i fëmijë, ka peshë dhe ka rolin e vetë në atë patronat. Mund të vjen të ndonjë ngarkes e stomakut që ai fëmijë nuk do të mund të këndon, nuk do të mund të ullet i bje mandolinës. Gjdo detal ishte i organizuar në atë skenar. Edhe vendi se ku do të lihen këmishat e korit, ku do të lihen instrumentet, të me thëmë me numër të klasave se ku do t'i lënë në zënësit instrumentet apo ato që duhesht të marim pjesë, qofte dhe ato kordelkat apo... Ishte organizuar edhe pritja
e mysafirve, pritja e prinderve, do më thënë, se cili arsim të në se kishte obligimin e vetë. Pra ndaj e pash vetë vetën se ja pse unë gjej. Një skenari punuar në detale. Aty, po, në detale, definitivisht. Më la përshtypje edhe ana tjetër, se ne, këtë kohë, e shofë se shofim vetëm kujtja lëm fajnë. Ndërko që në gjithë skenarin aty, çdo kush e kishte obligimin e vetë, po mbi gjitha në fund të letrës ishte përgjegjës për çdo gabim apo çdo ndodhi, çdo lëshim, është drejtori i shkollës atërshme, ka qenë baba im. Pra ndaj edhe më ra e skenarin e dorë. Po, Vale, një periudhë shumë e lezetshme të cilën e shoh që e kujton me shumë dashuri. Sa mundesh që pikërisht të gjitha këto organizime të cilat ja ke ofruar vetvetes dhe e ke menaxhuar vetveten në atë kohë si një vajzë e re, mundesh ti arrish sot me vajzat e tua dhe me djalin? Po i arrim. Po i arrim. Ndoshta tani këto ditët e sotme gjanëm kemi edhe kushte më të mira. Po. Mirë po në tjera rrethana, kanë ndodhen shumë tranzicione. Në vend se për shembull fëmijët e tanë të kenë të gjitha aktivitetet në kuadër të shkollës, tani ato duhet pos shkollës, pos mësimeve që duhet të mësojnë, të merren edhe me aktivitete të tjera, qoftë kurse të anglishtës, qoftë instrument, edhe e tjera. Zdi, tash më kujtohet, tash me këto kurse të ndryshme, jo kurse për socializim, kurse për gjuhë, kurse për matematikë. Po të regojnë interesim për gjithçka. Po, për momentin nuk kam problem me fëmijët që janë ende të vegjel, edhe nuk mund t'i quaj të suksesshëm, apo të nuk të pasuksesshëm, edhe janë të vegjel. Një ndër sukseset e fëmijëve është që na erdhi mjaft habi edhe që na erdhi papritmas, ishte një pjesëmarrje e vajzës dytë në instrument flaut. Ajo mori pjesë këtu në Maqedoni, e mori vendin e parë, ishte e vogël, 8 vjeçare. Pastaj mori pjesë në gara ndërkombëtare në Prishtinë, edhe aty e mori vendin e parë. Dhe në kuadër të Ars Kosovës, na erdhi një ftesë që do të mund të marim pjesë në Itali, në gara botërore, dhe ne ja mundësumë, sa e shfrytëzum rastin që edhe ajo të merë pjesë, ta ndjenë, jo se të garojmë me çdo kusht, ta ndjenë se si do t'ishte të marish pjesë për balë, luftë të bëjsh me fëmijët e botës, edhe të bëjmë një pushim relaksus. Morëm pjesë, e dëgjuam andën, na larguan të gjithve pjesëmarrësve aty që ti kalkulojnë rezultatet komisioni pesantarësh, një antar prej Maqedonisë dhe katër të tjerë të botës, të gjitha anëve të botës. Ndërkohë që konkurrent kishin nxënës studentë të fakultetit, të shkollës mesme dhe shkollës fillore. Pak mu duke pakapshme ajo, pse fëmija i 8 vjeçar të konkuron me një student të fakultetit, po ato janë garat, gara botëror. Dhe nuk pritnja, drejtën të thatem, hymë në salë që të na lexojnë rezultatet, dhe pa pritmas, ne morëm të inqizojmë të tjerët se çka do të arrinë, dhe pa pritmas, u përmend një fjalë, Signorina Kasapi, edhe u gëzuam pa masë, ishte një çmim që ajo do ta ndjenë të rëndësishëm dhe do t'jep vullnet për të ecë tutje me flautën. Vale, i kthehemi prapë shkollës fillore, aty ku përfundon ajo dhe pastaj përcaktimit për më tutje. Çfarë ndodh me gjimnazin Zeflush Marku? Ka qenë zgjedhja jote? Po, edhe zgjedhja ime. Po edhe ishte i vetëmi gjimnaz që na përmblidhë të në vendzanësve shqiptarë. I vetëmi gjimnaz dhe aty e kemë, mandej ka qenë gjimnaz me drejtim të përgjithshëm. Dhe më ta nuk ka qenë i përcaktuar në qfarë drejtimi. Edhe atë ko, sot i japim pak më shumë pesh vendimit të fëmis në atë mosh. Atër nuk është danë shumë pesh vendimit përshkak se kemi qenë mosha e mitur 14 vjeqare. Edhe më mirë janë përcaktuar për një gjimnazi cili nuk ka drejtim
të sakt, por më tutje mandej me kalimin e kohës. Pastaj edhe ishte privilegj të jesh në gjimnazin Zeflëshmarku. Unë në kohën time, tash flas në kohën time, thuja se unë flas për ndonjë periudhë antike, por me të vërtetë ishte privilegj të jesh në zënë si gjimnazit Zeflëshmarku. Kishte rend, kishte disiplin, ligjëruar. Kishte punë, kishte eksperimente. Ajo që ishte më me rëndësi ishte se në gjimnazin Zeflëshmarku, përpos aktiviteteve të shumë llojshme që bëheshin, aty edhe përgatiteshin nxënësit e vitit të katërt për studime të matutjeshme. Domethënë, pavarësisht se ku përcaktoheshte fëmiu, nxënësi, ata profesor merreshin me atë nxënës dhe e aftësonin për ecjet e matutjeshme. Ma thua një të veçantë brenda këtyre 4 viteve? Të veçanta kam mjaft të mira, çdo ditë e një nxënësi është po. I këndshëm. Të hidhurat nuk isha dashur ti përmendi. Por me që është edhe pjesë e jetës time, dhe atë do të duhet ndoshta edhe pa tjetër ta them, ajo që vitin e tretë gjimnaz, mu më vdiq babaj, edhe aty ngella në një situatë që nuk dinja se kah të orientohem. Do me tënë, viti tretë ka fundi, fillimi vitit të katërt, edhe këtu isha në një pozicion mjaft të rënd, edhe në... Mirë po, ja dojla. Po, ka qenë një uthim ai pikrisht prej të cilët je kthyer? Për lajmin të cilën e marr. Po, unë si nxënëse, thash, ishim mjaft të angazhuar nxënësit ata që deshëm, po edhe jo vetëm ata që deshëm. Profesorët asaj kohe, arsimtarët asaj kohe, ata i nuhatnin fëmijët edhe ju jepnin hapësirë që të meren me aktivitetet të ndryshme. Ndërkohë nga teatri shqiptar, ishte një shfaqje në regji të Branko Brezovecit, rolin kryesor më duket e luante Refet Abazi, e gjithë trupa teatrore, dhe kishin nevoja ata për tre vajza të cilat do të këndonin, mirë po do të këndonin në një gjutë huaj të Wales-it. Edhe na caktun neve të trija, unë dhe dy shoqet të mija tjera, mirë po ndërku na dhan edhe kasetën, të atyre kasetofonve të më parshëm, të këngëve të Wales-it, që ne ti ushtrojmë ndërko, edhe një këngë të Nexhmie Pagarushës. Tash, nuk e di sa ja kemi arrit qëllimin të këndojmë këngën e Nexhmie Pagarushës, po ne u mundum. Ajo shfaqje doli shumë e mirë. Më vjen keq që në premier në atë shfaqje nuk e kam pas babën tim, se ka qenë me shëndet jo mirë. Shumë mbresa ju la publikut. Pastaj me atë shfaqje, teatri shqiptar konkuroi në treva të ish Jugoslavis, gara apo festival, tash nuk më kujtohet sakt se janë shumë vite në pyetje, në mbar Jugoslavin. Pika e parë që ne do të mirnim pjesë ishte në Čakovec afër Zagrebit, në Kroaci. Pak me mund edhe pak me lutje, babajnë tim dhe ja rritëm qëlimin se bashku me drejtorin e shkollës, drejtorin e teatrit dhe drejtorin e dramës Shqipe. Drejtori teatrit ishte Muhammed Shërifi, dramës Bajrushmjaku dhe drejtori i gjimnazit ishte Ram Haskaj. Dhe ja rritëm qëlimin që ta marim lejen prej babës tim. Unë isa me shumë knatësi, se bashku me trupën teatrori ishte një përjetimi veçant, ishte një përjetimi dhe i parë imi, larkë familjesime. Natën e parë u paracitëm në Čakovec, ata u mahnitën nga jo shfaqje, po edhe ju la për shtypje pjesmarja jonë aty, se ishim në një balkon, ne nuk ishim në skenë të teatrit, po ishim si në një balkon me qiri para vete, mbajmend si sot, dhe këndoshim këngë në gjuhë të Wales-it, që ndoshta atë gjuhë askush nuk e njihte. Ditën e dytë erdhi radha
që të marim pjesë në Zagreb, në prezencën e 250 selektorëve të ish Jugoslavisë, e mos të flasë më për jashtë Jugoslavisë, sa pjesë marës ka pasë. Për fatë keqë, unë e kisha dhe djalin e Agjës. Aty, për fatë keqë, djalit Agjës ja këshin dhanë lajmin për babën se ka ndru jetë dhe unë nuk më kanë informu sakt, mirë po e çuditshme më dukej organizimi i shpejt i teatrit, bileta aeroplanit, më dukej pak sa i çuditshëm, edhe pse s'desha të besoj, por ja që kishte qenë e vërtetë dhe duesha të kthehem prej Zagrebit. Kjo ishte, më thanë, e tëra, e kam gjuhën të mbjellur në true, në shpirt, dhe aty e gjeta vetë vetën më të sigurt, ja rita me provimin e parë pranues, me njeru pranova, isha një ndër të parat. Vjoj fakulteti si që vjoj, diku ka viti dytë fakultet. Erdi një farmundësie, erdi edhe privatizimi, më thanë, nga monizmi në pluralizëm, dhe filluan firmat private, filloj çdo gjë ndryshe të funksionon. E pash vetë vetën se mund t'jari përshkak se ligjeratat ishin diri në orën 2, prej mëngjesit diri në orën 2. Rallë, ndo një profesor i mban të ligjeratat pas orës 2, qoftë ora 4 apo 6, ishte ajo e rallë, ose vetëm ushtrime nëse kishim. Po, ishte shumë e rallë. Isha një studente shumë e mirë dhe më bëni ndo njerë lëshime rrët ushtrimeve, por e kap një amë njerë, do të thënë kontaktoja me kolegët dhe vendosa që të punsojmë në agjension turistik, të jem të mbajem në forcat e mija, edhe u punsova, orarin e kisha vetëm pas dite, edhe punonja, edhe studionja, pak ngeca edhe në nivelin e notimit, edhe nota muzbrit, edhe në ko, mirë po nuk ishte ajo shumë tragjike, për nanën ishte shumë tragjike, edhe një javë po të mungosha, por ja rrita qëllimin, edhe atë përfundova, dhe gjatë punës në agjension turistik, unë edhe mbarova njëkohësisht edhe një kurs intensiv, e kursi Ajatës, e ka emrin, Ajata e organizonte, Adria në fakt, nga Slovenia erdhëm profesor në Adria këtu në Macedoni, në përfaqësinë e Macedonisë, dhe në mbanin ligjerata intensive, vitet tash sakt nuk më kujtohen, po më kujtohet momenti kur ne kemi qenë në lokalet e Adrijes poshtë, ishin si lokale mësimi ato, në mbajment ishte atentati i një shkryetarit të Macedonisë Kiro Gligorovit, atë e kam pas një stres, se u dridhë gjithë shka aty për redh, ato du me thënë vitet ashtë sakt nuk më kujtohet, e mbarova kursin e Adrijes, mora dy certifikata ndërkomtare, të cilat kishin të bëjnë gjithë shka rreth agjensionit turistik, në me thënë, shqitja e biletave, organizimi itinerarit të udhëtarit, se si mundet më letë dhe më sakt të organizohet koha se kur do të mrinë me GMT-e, me ato. Isha një fëmi që gjithër kërkosha të zbuloj, po edhe kërkosha që me bazë të punoj ato që po e bëj, po e punoj. Çfarë ndodh me prekjen e televizionit? Ishte shumë e rastësishme. Televizioni shtetënor nuk ishte ai i pari që unë preka me gazetarin, dhe me të nuk u balafaqova me gazetarin me prezentimin. Televizioni ERA ishte ai televizion i cili kretë ishte e rastësishme në bised me shoqe, po pse ti nuk konkuron, ndërko që televizioni ERA kishte apë konkurs për prezentere të reja, e kisha në komision aktorin Zjadin Murtezi, nuk më kujtohet tjetër, vetëm aj më kujtohet tash për momentin. Dhe unë shkova pa ndonjë garancë, apo pa ndonjë mendim të veçanë se do t'jem pjesë e ati televizionit.
Mande nuk disha se çka prej aty televizioni. Televizioni shtetror atër më duket kishte vetëm gjysore program, vetëm lajme, 20 minuta lajme, kishin munges të programit në atë kohë. Televizioni era më dha një hapësirë shumë të madhe, një dritare shumë të madhe për ta promovu vetë vetën si gazetare, si prezentere. Në konkurs me njerë më pranun, pa diskutim. Atër, unë doa të dalem pak edhe në disa segmente tjera pikrish për këtë profesion të asaj kohë, sepse ka qenë një periudhë pak më e gjatë, apo jo? Kanë kaluar periudha edhe të këndshme edhe të hithura në televizion? Me që kanë kaluar shumë luftra, kur binte muhabeti i disa pleqjve të përparshëm, dhe ne kur i pyetshim, po si e keni kalu juve kohën e rinis? Po kam kalu një luftë, 1912, dhe tani neve na bie të diskutojmë nesër fëmijëve tanë, do t'i tregojmë e kaluam periudhën e luftës së Kosovës, e kaluam periudhën e luftës së Maqedonisë. Edhe unë, si ata pleqt, në televizion i kalova momentet më të hidhura për shkak se nuk deshim ta shohim popullin shqiptar ashtu, po edhe ishin të këndshme për shkak se ne ndjenim kënaqësi se hipnim maksimumin për ta informuar opinionin për gjithçka që ndodh në një mënyrë shumë realiste. Atë e them me plot gojë për shkak se me të vërtetë jemi munduar që gjithçka që është reale ne ta paraqesim në ekran, jo vetëm unë, së bashku me, normalisht, si ekip i tanë, së bashku me redaktorët e ditës, redaktorët ekzekutiv, gazetarët, kolektivi dhe gjithë shka që ka ishte për rreth. Vale, duket njohur personalisht, unë e di që je një tip shumë i hapur, shumë tip i cili sjell mjaft energji pozitive në shoqëri kudo që ndodhesh, një fytyrë gjithmonë e buzëqeshur. Këto prezentime në televizion kanë kërkuar një besueshmëri të transmetosh deri tek publiku, ti ja ke arritur këtë, dhe një figurë e cila ka qenë gjithmonë serioze, edhe këtë ja ke arritur. Ma thuaj këtë transformimin pak të... Dilza ishte shumë ljenje veçantë, paralajmërimi, do me thënë, informimi i opinionit. Aty futesh në një... Futesh në ngjarje, në faktikisht që... Kurtallen, mos hy në film, definitivisht je në filmin e diskut, je në filmin e lajmeve. Futesh komplet në atë globin që para pra kishtë sjell para teje. Ke obligim, ke përgjegjësi ndaj opinionit, edhe pra ndaj edhe i marrish informacionet jo mekanikisht, por me shpirt, jo vetëm me emocione, por ato emocione lidhen edhe me mendjen dhe kështu që pa dyshim se nuk do të delë diçka e sukseshme. Magistratura ishte një përzgjedhje imja. Gjithmonë më tërheqnin format, formësimi i gjërave, regullimi i shtëpive, regullimi i këndeve në përdhoma, në formë që t'jenë bukur estetikisht dhe në mënyrë funksionale. E kisha, në më thënë, si mundësi të vetme këtë moment që unë vendosa të magjistroj në këtë drejtim, kishte një periudhë vetëm në Beograd, në Tiranë dhe në shtetet e Evropës. Mirë, për kur kuptova se një drejtim i tillë është tani edhe në Shkup, atër e shfrytëzova rastin dhe me vrap kam arrit të regjistrojmë. Para prakisht ato në bënë një farloj testimi, në atakon, apo nuk në atakon të jemi pjesë e atit. Këtyre studimeve, po. Këtyre studimeve, edhepse si pas sistemit të Bolonjës, ne kemi të drejt të zgjedhim qëfar do loj magistrature që dëshirojmë. Normalisht dëshirojmë ajo që e kemi të mbjellur, jo të shkojmë të aprovojmë vetë vetën. Ata panë se të unë ka shumë qka që do të ketë suksese dhe do të arrihet prej kësaj dhe vazhdova me njëherë ligjeratat. Ishte një atraksion, më mirë me thënë, ishte një kënaqësi përshkak se tani po hasnja në një kritikisht tjetër
Bot. Krejtësisht tjetër mënyrë të studimit, të qasjes së ndonjë problemi, se për të arritë, për ta rregulluar një dhomë, ajo është një farë lloj problemi. Kanë një punë intensive? Po. Kishim ligjërata intensive, ishte magjistratura me ligjëra, do të thënë duhet të ligjëronin profesorët dy semestra, do të thënë një vit dhe pastaj ne vetë ti ipnim, ti parashtroheshim provimeve. Ishte moment, do të thënë detyrën e parë që ma dhanë, duke u bazuar në CV-n time, duke u bazuar në profesionin tim paraprak. Ata ma dhanë detyrën e parë që si do ta kisha bërë televizionin që të mos ishte ky që është. Unë e përshkruva se si do t'ja kisha arritë qëllimin, se si do t'ja kisha zbukuruar me gjithë ato fotografit paraprake dhe momentale, reale që ishin në televizion. Edhe paraqitjen, do me thënë, në formë vizuele, se si do t'a kisha realizuar, por edhe tekstualisht. Ata u mahnitën prej prezentimit tim, dhe besoj se edhe ja kam arrit qëllimin për atë prezentim, se për ndryshe televizioni meriton edhe më tepër. Vali, me sa e di unë një nga të parat shqiptare në të drejtim, apo jo? Po me sa duket po, në atë fillim që unë veç ma fillova ligjeratat, isha një ndër të parët. Tani sigurisht ma veç edhe kanë diplomuar dhe kanë magjistruar edhe të tjerë. Po, si e pranuan rrethi kur e kuptuan çfarë në fakt po magjistron Vardeta? Unë isha shumë skeptike se në rrethin ton nuk do të kem mundësi unë të plasohem në tregun, më mirë me thanë në atë mënyrë. Mirë po, nuk më doli ashtu si që dyshoja unë edhe kisha një farë më dyshje. Më thënë, jam shumë e knaqur që shqiptartë janë të vetëdijshëm se çdo shtëpie, kur të vendosin ata të ndryshojnë diçka, ju nevojitet një dizajnere. Po, Valja, unë e di që koka jute është plot ide, edhe gjithmonë e do momentin do të aprekish të vërtetën realen, sepse do të asilish në fakt në ambientet ku të kërkohet. Punon mbi këtë gjithmonë që rrisit të jetojnë në ty? Po, në fakt edhe qëllimi i dizajnerit është ai, të sjellësh rrisi në këtë mjedis. Normalisht që ideat nuk janë punë, do të thënë ato vinë vetë ose i ke, kjo puna ideave është bërë edhe një farë lloj trendi. Ja dhash idenë, e mori, ma vodhi, ose i ke ose si ke, do të thënë ose i ke prirje për kreativitet ose nuk ke prirje. Ka dikush që ka prirje për gjithanshëm, do të thënë në shumë lëmin, në shumë profesione, në shumë pos do t'i bëjmë fajtore ata që kanë prirje të gjithanshme. Ato vinë vetë vetiu, por normalisht që veç më në ti nëse e fokusu në atë lëmi, dhe vetë vetiu vinë. Po. Një moment kur profesorin ata se ju duhet tani ti të koncentroheni, kur të futeni në ndonjë objekt, pavarësisht se çfarë do të jetë ajo, ambulancë, apo spital, apo restorant, apo... Tha duhet gjithë shka të shihni, të kontroloni. Thash, këtu është defekt komun, këtu tash. Thash, unë profesor nuk do të mundem këtë gjotë a bëj. Tha, pse? Thash, si ta bëj unë atë gjotë, thash, unë të hynë në një shtëpi, në një ambjent, të shofë gjithandej, më duket vetë vetja si kamar të shofë, është në regullë, së është në regullë dhe të dalë. Mirë po, tha, do të tentojsh edhe, do të mundohesh ta bëjsh. Ti bjedi shpesh si gjera, po. Gjdo gjotë të regjistrojsh edhe të... Nuk e di sa mund të praktikoj atë gjë, po mundohem, pa diçka edhe, po mos dush, ta shofish ka disa sende që edhe thjesht ti të rreqin sytë, ta të rreqin vëmendjen. Po kam zyren time, kam firmen time, agencion, nuk e di tash si mund të quj këtë, kam ekipin tim, realizues,
përndryshe prej idesë deri në realizim, gjithçka varet nga durtë e mia. Për ta realizu komplet një dizajn, do të thënë janë tri fazat kyçe: ideja, plani dhe realizimi. Gjithçka shkon në përmes mej, do të thënë unë jam ai personi i cili e udhëheq deri te produkti, deri te prodhimi. Kam ekipin tim, i cili çdo gjë që unë e projektoj në detale, në milimetra, në centimetra, ata mundohen që me çdo kusht jo ta parafrojnë, po të tërën ta realizojnë ashtu si që është projekti në fotografi. Fillon prej skicave, shpesh idejat më vinë dhe filloj me një laps, me një letër ndoshta të vogël që e kam në fletore, dhe mandej mund t'jem edhe jashtë shtëpis, kur afruem në shtëpi apo në zyren time, atër filloj ta atë skic të vogël, ta zgjeroj në një flet pak më të madhe, dhe ashtu të tillë, do më të ndoj mos do të duhet ta paraqes në programin AutoCAD që është në kompjuter. Nuk e di tash sa jeni të informuar për këto programe të cilat përdorem, por sigurisht opinionit i duhet. Pastaj duke punuar, kështu që aty e jap bazën, pastaj e zhvilloj. Prej AutoCAD-it kaloj në një tjetër program. Të gjitha këto programe i mësova në vazhdën e studimeve të magjistraturës. Po, Vale, unë besoj që të gjitha këto do të na sjellësh edhe në vepër, sepse ne nëpërmjet objektivit të kamerës do futemi tash tek puna jote dhe do mundohemi që të zbulojmë diçka nga sekreti yt. Jo të tërë, sepse është puna jote shumë e çmuar dhe sigurisht që ke një xhelozi për punën tënde dhe kjo nuk është sekret. Kjo nuk është sekret, nuk di pse ashtu e kuptojnë njerëzit se është sekret. Nuk ka se fshehet ajo, e prap do të del në mejdan. Thjesht është e momentit të vije për momentin ndo një gjë e cila ta merë mendja se mund të realizohet, të ashtu unë së mund të japë ndo një ide, për shumë, jashtë toksore që zdo të mund të realizohet, edhe s'ka pse të jetë fshehtësi, po varësisht edhe besoj se të gjithë kanë, domethënë, dizajnin në kokë, po ata nuk janë të vetëdijshëm për ta, ndoshta nuk e kanë momentin apo nuk janë përcaktuar në këtë drejtim që të dinë ta paraqesin, të dinë ta shpërthejnë, se në një farë forme s'ka person, s'ka qenje gjallëse që nuk e ka kreativitetin në brendësi. Kemi folur për disa periudha të jetës ata të cilët kanë qenë mjaft të rëndësishme për jetën tënde. Besoj që tash do të flasim për pjesën edhe më të rëndësishme, atë të cilën sot e kësaj dite të plotëson me çdo gjë, me çdo hap, me çdo segment të cilën e sjell, është fisniku apo jo? Patjetër, është familja komplet. Domethënë, është pika më e dobët e imja dhe është një gjëja më e shtrejtë, më e shenjtë. Si u njohë me fisnikun? Më këtheve shumë prapa. Fisnikun, unë nuk e di njëse është studenti mjekësis. E kisha parë në disa emisione në Shoqëritë Kulturë Artistike, në Ibe Balikuqi, Emin Duraku, me violinë në dorë, dhe mendoja se është në studenti Akademisë e Muzikës. Më parë, në kohën tonë, kishte disa vende. Di është se ku dilet. Ishte një si diskotek apo mini diskotek Kaja Kanu, si sot e mbaj mend. Edhe sa këtë di është ku shkojnë shqiptarët, ku mblidhet elita jonë. Jo se nuk e njihna më parë fisnikun, edhe ai nuk më njihte mu, po aty më tepër pak u shpeshtuat takimet. Dhe më thënë, ajo ishte momenti ku pak më ndryshe u takuam në Kaja Kanu. Pas ta i vazhduan takimet e tjera, radhasi.
Vin pastaj momente të cilat sigurisht ju bëjnë shumë plumë të që të dyve. Duke pas parasysh fejesa, dasma, lindja e fëmijëve, ardhja e tyre, po gjithmonë të gjitha këto momente i kanë shoqëruar edhe shumë ahendje të cilat keni qenë pjesë e tyre apo jo? Unë e Fisniku jemi prandaj e theksova këtë. Të harishëm. Kemi pas shumë ahendje, kemi shoqëri të gjerë. Dhe jemi të lumtur që kemi atë shoqëri. Ma thuaj pak ardhjen e fëmijëve në jetë. Është moment i papërshkrueshëm. Është momentet më të mira. Flas për vetvete, momentet më të mira për mua si një nën. Çdo fëmijë ka një vend të veçantë, çdo fëmijë ka vlerën e veçantë. Dhe unë i adhuroj ato familje të cilët mendojnë të ta mbushin plot shtëpinë me fëmijë. Jam shumë është e dona e para, do të thënë gëzimi i parë jon, është Anda. Ajo ka mbushur veç ma 12 vjeç, është klasa e 8 9 vjeçare. Dhe është Arti, i cili ka 7 vjetë. Familje shumë e kompletuar, shumë e bukur dhe shumë e hareshme, sepse e kemi takuar këtu dhe e kemi parë më përshësa ofërmi. Në botë ju dëshiroj lumturi, suksese në jetë, suksese në punë, së pari normalisht shëndet. Dhe unë besoj se çdo njeri ka piksionim për diçka. Çdo piksionim dhe te ajo do të arrihet. Dhe qëllimet e tona do t'i arrim gjithsesi, me forcat tona normalisht, por gjithçka të arrihet me kujdes, pa shkelur mbi ndjenjat e dikujt tjetër dhe pa shkelur mbi njerëzin. Vale, faleminderit shumë. Të takohemi vetëm për të mira. Je mirë që ishe në mesin e familjes time. Djellzat, të takohemi gjithashtu.
Po jo në këtë formë, protokollare. Po, sigurisht, mirë pafshim.